Mirëdita dhe përshëndetjet në të përzemërta për ju, gazetare dhe gazetarë të pranishëm, në selinë e Partisë Demokratike, qytetarë dhe qytetarë shqiptarë që ndjekin këtë konferencë shtypi me ju. Së pari, dua edhe një herë të përsërisë thirrjen time dhe të Partisë Demokratike për çdo demokrate e demokrat, për çdo opozitare dhe opozitar të vërtet, për çdo qytetar dhe qytetar shqiptar që beson tek vota e lirë, që beson se vullneti i tij duhet respektohet, që beson te kushtetuta dhe shteti ligjor, që beson se Edi Rama në të gjithë qenjen e tij është një armik i egër i votës së lirë, është një armik i egër i shtetit ligjor dhe demokracisë, se ai ka instaluar në Shqipëri autokracinë elektorale në të cilën me industrinë e blerjes votës, me shtetin e tij elektoral, me makinerinë gjigande të frikësimit të zgjedhësve, kontrollon një lloj si diktaturat ideologjike vullnetin e qytetarëve shqiptar. Thirrja ime është ditën e hënë, në orat 18, të gjithë marshim në Tiranë për të drejtat tona më themelore, për një qeveri teknike dhe zgjedhje të drejta. Kundër dhunës, ndaj opozitës dhe arrestimeve politike. Kundër vjedhjeve të pashembullta në historinë e këtij vendi. Nga personalisht Edi Rama dhe klani i tij kriminal, kundër narkoshtetit që ka shtruar Shqipërinë në protektorat të mafjes më të keqe të Europës. Kjo protest është protest që buron nga idealet dhe ndërgjegja e çdo qytetari shqiptar, por dhe çdo patrioti që e don kombin shqiptar dhe që e don Shqipërinë. Çdo shqiptar patriot që s'mund pajtohet kur me qëndrimet për jargatit Beogradit të Edi Ramës ndaj Kosovës, për pjekët e tij për shpërbërjen e Republikës Kosovës dhe ndarjen e saj, për pjekjen e tij për rivendosjen e hegemonisë serbe në rajon, një projekt i mirëfillt ruso-serb, izolimin që ai bëri Kosovës, dhe së fundi
thikën e të mërshme, që kërkoj tifus, vlerës më supreme që ka kombi shqiptar, vlerës së tolerancës fetare dhe bashkëpunimit ndërfetar, duke krijuar shtetin e parë islamik në Europë, njoftim që bëri në organizatën e Kombeve të Bashkuara, ku paraqit si Ajetullah Ramullahu dhe mahniti audiencën me atë që ndigjuan, por që në fakt kishte vetëm qëllimet më të liga, më djallëzore të veta dhe të Beogradit ndaj shqiptarve, qëllimet mafioze të një banke dhe pasaportave diplomatike për klanet e drogës, krimit, shqiptar dhe ndërkombëtar, qytetar dhe qytetare, ditë e hënë, ora 18, është rradha jonë, është rradha e guximit tonë, është rradha e idealeve tona, është rradha e fitores sonë, ndaj dhe ju ftoj nga të katër anët e vendit, por dhe vendeve tjera, të bashkohemi në Tiranë në marshimin tonë për qeveri teknike, zgjedhjet lira, një Shqipëri pa burgje dhe përsekutime politike. Faleminderit.